Eriu ka ka taku ka taku gjith. Po. Pra ka taku edhe kryeministin Kurti, ka taku edhe ministrin e shëndetësis, ka taku Besnik Tahirin, Bile Boni dhe Njajgara, tha Besniku, anej, këtu me onë nga Podujeva, dëmoni ishte ajo. Pra ka taku gjith aktet politik. O, po, unë e kuftu me Bujt edhe kemi pas relacion që kemi mujt me realizu, edhe dyta ati ka pëlqy platforma, i ka pëlqy që ka unë mendoj, i ka pëlqy që unë e shoh të ardhmen e kryeqytetit, jo vetëm nga e tashmja, dhe nuk krahasona, dhe nuk e shoh Prishtinën të krahasuar me të kalumen, po e shoh Prishtinën në një dimension për të ardhmen, si qytet për të ardhmen. A ke model, pra, zotin Velia? Po, për një... mu, zotin Ajrioni është një kryetar dinamik, një kryetar që ka ndiku me projekte në zhvillimin e po veç edhe ka fuqin politike të hatashme. Tani, po të thëmë një sen, në kohën, që po të tregoj një gjë, në kohën kur unë postova diçka, po ta një reagim të një shokut i cili një si një ekspert i mobilitetit që kam studiu bashkë me të në Amerikë, edhe më shkrujti, tha, Erioni një person që e ndjeki dhe më pëlqen shumë me intervenime që i ka bo në Tiranë për mobilitet. Pra, nuk është Erioni ka ndiku që Tirana tjetë, që ajo që edhe ne po i themi në bisedat tona që me të vërtit të zhvillu. Pra, është e rëndësishme... Vëllia e kritikohet shembol tek modeli i ndërtimit të ndërtesave të mëdhaja në një pjesë ose në një premtim që pa ishte bërë komplet kundër të në. Tash, atje edhe atje ka opozit. Dhe më normal që ka më kritiku. Po e qartë, po kjo ideja e ndërtesave të larta, mund kjo mund implementohet edhe në Prishtinë eventualisht. Nëse ka një vizion të tillë. Shiko, ajo biseda me Erionin ka qenë jashtëzakonshme, edhe për mua ka qenë përvojë mirë, ka qenë musafir i mirë, ka qenë edhe është një person që jashtë tani filterave politik, a ka bë mirë, a s'ka bë, ai është një person që ne të paktën, edhe unë në Prishtinë, konsideroj si një person që i ka dhoni dinamizm Tiranës, qëfare nuk i ka pas. Diskutimi me të, ka qenë po ashtu mjaft i frytshëm, edhe unë edhe ajt pajtohemi në atë se qëfar qyteti duhet tjetë Tirana, qëfar qyteti duhet tjetë Prishtina. Ne kemi folë për agendën digitale, për atë se si e shumë Prishtinën digitale, e ajt si e shetë Tiranën digitale. Pra unë e shetë Prishtinën digitale në forma ndryshme. Ne kemi sot një ekonomi që po fillë, po merë gjithë dhëtite më shumë dhe proceset të ndryshme të bizneset që përgallojnë ka digitalizimi. A duhet Prishtina tjetë e fundit, a duhet pjetë Prishtina, këta konsideroj që digitalizimin nuk është e, themi, e kohës sësaj. Kjo është praktik, Urani, praktik, digitalizimin në praktik. Po, ta shë flasim. Jo, ideja është që...